Prokuroria e posaçme mori zyrtarisht të pandehur kryetarin e Partisë Demokratike Sali Berisha për akuzën e korrupsionit pasiv të funksionarëve të lartë shtetëror kryer në bashkëpunim. Pas komunikimit të akuzës dhe ndryshimit të statusit të Berishës nga personën hetim në të pandehur, prokuroria e posaçme do të duhet të kryej veprimet e fundit hetimore për të deklaruar mbylljen e hetimeve dhe në formë shkresore t'ia dorëzojë gjyqtarit paraprak. Neni 260 i Kodit Penal parashikon se kërkimi apo marrja drejt për drejt apo tërthorazi i çdo lloj përfitimi të paregullt apo e një premtimi të tillë për vete ose për persona të tjerë nga funksionari i lartë shtetëror për të kryer ose mos kryer një veprim që lidhet me detyrën e tij, dënohet me burgim nga 4 deri në 12 vjet. Sipas organit të akuzës, provohet se Sali Berisha, në cilësinë e tij si kryeministri i Shqipërisë, nga viti 2005 në vijim ka kryer veprime konkrete aktive në miratim ligjesh apo aktesh nënligjore me qëllim për shtatin e tyre, sipas nevojave që paraqiteshin për 5 familje ish pronar, me qëllim kthimin dhe shfrytëzimin si troje ndërtimore të ish klubit Partizani, ku përfitues i drejtpërdrejtë ndër të tjera rezultonte të ishte bashkëshorti i vajzës së tij Jamar Bërmaltezi. Përfitimi pa rregullt janë gjithashtu të gjitha përfitimet monetare që ka marrë Jamar Bërmaltezi nga shoqëria Homeplan SHPK para se të deklarohej si bashkortak në këtë shoqëri, si dhe fitimet e akumuluara ndër vite të kësaj shoqërie dhe të shpërndara në vijim pas deklarimit të tij si bashkortak, të llogaritura në shumën e 672 milion lekëve.